Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salli ve selam ala eşrefil enbiya ve'l murselin ve ba'd. Belen Allah te zbojel, sonte do të vazhdojmë të flasim për cilësitë e hipokritëve dhe para që kanë bërë prej pikave. Legjëratën e kaluar folëm për hipokrizinë dhe e përmendëm se si ndodhet hipokrizia dhe çfarë nuk kupton me termin hipokrizi. Edhe përmendëm që rreziku i hipokritëve është shumë i madh. Edhe përmendëm që Allah zbojel i ka përmend Kur'an në disa sure dhe në disa ajete cilësitë e tyre. Folëm për gjysmën prej tyre, sot me lenin Allah do të vazhdojmë të flasim edhe për gjysmën prej tyre, edhe do të flasim diçka për dy pika tjera që janë më rëndësi, se si ta ruajmë vetëm nga hipokrizia dhe po ashtu si ti trajtojmë hipokritët. Prej cilësive tjera i përmendur do thotë diku 17 cilësi. Do t'i përmendi do thotë diku 13 cilësi që të bëjnë 30. Merrin Allah ti shohmi cilat janë ato. Shikoni cilësitë që ka përmend Allah se u gjen Kur'an për hipokritët nuk kanë mbledh vetëm se për ata. Është e vërtet që në kohën e pejgamberit Allah u gjen kanë jetu hipokrit dhe kanë bashkëjetu me muslimanët. Dispozitat e tyre i përmendëm ligjëratën e kaluar dhe thamë që pavarësisht asaj që e kanë fshehur kufrin e tyre dhe kanë paraqit Islamin e tyre, pejgamberi Allah u gjen i ka lënë ashtu, nuk i ka prek. Për shkak që njerëzit mos thonë që Muhamedi po i mbyt, po i vret shokët e vet. Kjo ka qenë arsye sepse ata kanë qëndru me musliman, kanë jetu me ta, kanë bashkëtu me ta, kanë bërë tregti me ta, edhe i kanë llogaritë si musliman. E precizive tjera që do t'i shohim tash me lenin Allahut janë disa cilësi që ndalidhen me çështjen e luftës. Do thotë me çështjen e xhihadit që në atë periudhë ka qenë xhihadi pjesë e shtetit islam ku kanë luftuar për shkak çlirimit disa vendeve e ata në shumicën e rasteve nuk kanë dalë me pejgamberin Allahut, kanë qëndru në përshtopit e tyre, dhe Allah Zogjel i qërtoj për këto cilësi. Si cilësi e radhës e tyre, është që ata knaqen me situatat tulta. Qëfar në kumëton? Prej cilësive të hipokritëve është do thotë që ata zakonisht ku e gjenë një situatë, e cilë është situatë e ultë, ku në temë nuk ka vështirësi, nuk ka mund, ata qëndrojnë aty. Nuk shojnë ato vende, do thotë, ku zakonisht ka përpjekje, ka luftë, ka luftë me nefsin, ata dojnë ratin, e dojnë qëtsin, nuk e dojnë vështirësin. E Allah Zogjeli qërtoj për këtë gjë. Allah Zogjeli thot, wa idha unzilet suratun en aminu billahi wa jahidu, ma rasulihi ista edhane ke ullë thauliminum. Thot Allah, kur Allah e zbriti një kaptin që thot, që ju të i besoni Allahut, edhe të dini në luftë me pejgamberin Allahut, qëfar thanë ata? Paria e tyre, kryesorët e tyre, edhe pse kishin mundësi, edhe pse kishin pasuri, kishin gjitha. Me gjithat i thanë pejgamberit Allahut, ne kërkojmë leje që të qëndrojmë në shtëpitë tona. Para ndot i tash kanë dalë krejt, dalin do thot muslimanë për luftë. I thirë pejgamberi Allahut që dalin luftën e Tebukut. E këta çfarë bën këta nuk dalin luftë? Këta qëndrojnë. Qëndrojnë pavarësisht se kanë pas fuqinë e tyre, kanë pas pasuritë e tyre. Për shkak se ka pas për njerëzve që kanë dashur të dalin luftë, mirë po nuk kanë pas pasuri. S'ka pas as mundësi që të blejë armatim, edhe poshtë nuk ka pas edhe mjet transporti. Këta i kanë posë gjitha, mirë po, dëshira për me qëndru edhe dëshira të tyre për mos më përzime musliman, sepse e kanë shimë brecine të tyre kufrin, atë s'kanë doshë që dalin që të luftojnë me qërë që kanë qenë njëtë sigur se ata. E në këtë ras qëfarë bënë, i thojnë për amet Allah, ne dëshirëm që të qëndrojmë në shtëpit e tonë, me kanë, me gratë. Me gratë e tyre, sigur se edhe me gratë e qërë muslimanve që kanë bedhë në shtëpit e tyre. E në këtë rast, Allah Zogjel do thot i qortoj ata, edhe normalisht ata njihen se në kohën e betejave, në kohën e luftrave, ata janë frikasak. Precisive tyra është frika. Kur ashim pyet që beteja, lufta, ata ndalen. Kur ashim pyet që paqja, gjuhët e tyre nuk ndalen fare duke folë. Pra ndaj qërton Allah Zogjel me një thot, e shihatin aleikum. Thot, ata janë kopratës me juve. Ata nuk ja u duen juve të mire. Thot, Allah Zogjel, fe idha gjallë khofu re ejtë u mjëndoru në i lejkë. Të duru ajunum kelle dhi juk shalehi minel mot. Thot, kur i shef që vjen friga, në ato momente syt e tyre ju rëtlohen sikur se personi që i bjetë thik në prak të agonisë të vdekjes. E keni po personi që i është në agonin e vdekjes, e keni po si i silën syt, e këta kur e shofin frigën e madhe, atër ashtu syt ju silën ashtu, e thot, Allah Zogjel, kështu ashtë kur ashtu pyqet e ta friga. Thot, fe idha dhehebel khaufu se le kukum, be elsinetin hejdat. Kurse kur ashtu pyqet e rahatia, ata gjuhët e tyre i kanë atë shumë tashpëra nda juve, që s'ta merë mendja. Kështu janë ata. Në kone luftrëve, në kone beteve, friga cak. Kur ashtu pyqet e rahatia, qëtësia edhe siguria, ata janë që e lishon gjuhën e tyre kundër juve. Cilësi që tërë,
është ata thirin në të keqe dhe ndalojnë nga e mirja. Ne dimë e gjithë që cilësia muslimani cilë është. Je mërru në bil maruvet, u e në haunë në një munkera, po, thirin të minë ndalojnë nga e keqe. Allah Zotë Gjellë thotë, kuntum khajra ummetin u kreqet një nësë. Te mërru në bil marufi vë të në haunë në anil munker vë të minu në bila. Tho që jeni populli me zjedhur, ummeti i daluar, ummeti mesatar. Pre cilësive të këtë ummeti është që thirin e të mirë dhe ndalojnë nga e keqe. Te hipokritit është e kundërta. Me ta po me di qarë që ata janë krecisht ndryshe, karshit cilësive do thot besimtar. E ata thot Allah Zotë Gjellë, el munafikun vel munafikat. Hipokritët dhe hipokritët, badu hum min bad, janë si njëri qëtëri. Je mërune bil munkeri vë jenë haunë në një maruf. Ata thirin në të keqen dhe ndalojnë nga e mira. Kjo është qësia e tyre. Kur ashtë në pyqe e mira, ata ndalojnë, ata pengojnë. Nuk lojnë për me realizuat. Ku e shefti që ka të mirë, që ka të bëjmë i islam? Aja është i pari cili mundohet që ta ndalë atë rrugë dhe ta blokojë atë rrugë. Ku është në pyqe njëri të Allah të suqenë, a i mundohet të ndalë atë. Qoftë e zoni, qoftë gjamia, qoftë gjemati, qoftë thirën të mindalimin nga e keqe, qoftë një vepër e mirë, që ta fronë ka Allah suqenë, a jashtë i pari cili mundohet që të ndalë. Kur është në pyqe e keqe, a i thirën të. E këto cilësi janë krisish cilësi ndryshe, kur është në pyqe e besimtari. Thotë Allah, ua je këpidu në i dihim, edhe ata i shtërëngojnë duart e tyre. Qëllimi i shtërëngojnë, ashtë do thotë qëllimi që ata janë kopratës. Ata nuk japin sadaka për Allah, sepse nuk i besojnë ditës kiametit, ne e përmendëm ligjëratën e kaluar. Ata pretendojnë islam, mirë po arrejsh brendësia e tyre është kufër. Ata nuk e dojnë Allah, edhe nuk e duan të mirën, prandaj njëri kur e di, kur e shpreson që merë shpërblim të Allah, jep, ama kur nuk shpreson, nuk jep. E për këtë arsye, ata janë tillë, nuk japin. E thotë Allah Zotë Gjellë precisile të tyre është, wa yakbidun aydihum. Ata i shtrëngojnë duart e tyre, duart e tyre, nesullaha fenesihum. Ata e harruan ta përmendin Allahun, Allah i harroi ata, innal munafiqina humul fasikun. Me të vërtetë hipokritët janë të prishurit. E Allah Zotë Gjellë do thotë në këtë rast i qurton hipokrit. Edhe na bën qartë me dije që ata i kanë krejtësisht cilësitë ndryshe karshi muslimanëve. Besimtarët janë qetë, besimtarët thirrin mi ndalojnë nga e keqja. Kurse ata kur është në pyqje e keqja thirrinte, kurse kur është e mira ata ndalojnë prej saj. Precisive qira është që ata e urrejnë të dalin në luftë rrugë të Allahut Azza wa Jall, edhe ata zakonisht nuk dalin në luftë rrugë të Allahut Azza wa Jall. Thot Allahu, ferihel mukhallafune bi maq'adihim khilafe rasulillah. Thot hipokritët gëzohen me qëndrimin e tyre pas pejgamberit të Allahut Azza wa Jall. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Dhe ata nuk dëshirojnë që ta shpenzojnë pasurinë e tyre dhe ta japin mundin e tyre për Allahun Azza wa Jall. S'ka shans. Nuk ka mundësi ti me gjithë një prej tyre i cili mundohet që t'jape diçka për Allahun Azza wa Jall. Ata thjesht mund ta pretendojnë me gjuhët e tyre. Mirpo, kur ashim pyqja zbatimi, atëre del qesh brendësia e tyre dhe thonë, wa qalu la tanfiru fil har. Edhe i thanë edhe qerve, madje kur i thënë në luftën e Tebukit, i thanë qerve la tanfiru fil har. Mos dini ju nxet, sepse ka qenë nxet i madh, kush ka qenë atje e di, kush ka qenë Medinën, kohën e nxetit më të madh, temperatura rrin 50-55 gradë. E ata çfarë i thanë tash, nxet, pse më dhan tash me shku me luftu kundër Romakëve, me shku me hes me 10 kilometra me shku në Tebuk prej Medinës. La tan firu fil ardh, çerve i thanë, ma gjej nxitën, thanë mos dilni, sa është nxet i madh. E Allahu tha, kul naru jahannam ashaddu harra. Tha zjarmi i xhenemit është edhe më i madh edhe më i rënd. Leu kanu yafqahun, sikur ta kuptonin atë. Do thot, ajo që i pret ata për shkak kundërshtimit të tyre dhe për shkak bindjeve të tyre, a shumë ma e madhe se sa kizjarri që e shuhi në dunjo. E kështu që Allah Zotë Gjellë qartë në bëri me dije që ata me këto pretendime që i kanë pas, i kanë shfaq nga njëherë brendësinë që e kanë pas në zemrët e tyre dhe ato bindje që i kanë pas në zemrët e tyre. Po ashtu, prej cilësive të tyre, përsa i parket njëjtë luftës, ata zvarritin kur ashin pyqe dalin luftë. Besimtarët nisen partë. Kur ashin pyqe luftë, ata zvarritin, dalin. Thotë Allah Zotë Gjellë, wa inne minkum lemen la yubathiyanna fi asabatkum musibatan qala qad an'ama Allahu alayhi in lam akum ma hum shayda. Shikoni mirë se çfarë thonat. Allahu Zotë thotë, ka disa prej jush që zvarriten, nuk dalin në luftë. E nëse juve ju godet ndonjë e papritur, ata çfarë thon? Zoti neve na favorizoi. Për shkak se na nuk kemi qenë pranishëm me ju, se të kishin qenë pranishëm me ju edhe neve do të na goditë njëjtë sikur se ju goditë edhe juve. E kështu që në këtë rast Allah Zotë Gjellë qartë në banë me dhije që këta precisive të tëre, kur ashim pyqe do të thot
dalën luftë rrugën e Allahut Azza wa Jall, pavarësisht qofta e betejë apo qofta e Davet apo pavarësisht çdo gjë që përfshihet do të thotë mbrenda, ata mundon vazhdimsi që ta zvarrisin veten e tyre dhe mos dalin. Madje kur ju godet një keq ata gëzojnë. Gëzimi më i madh i tyre është kur e godet një keq muslimanit. Kur e godet e keq një muslimanin për ta zemra bot mal. Qefi më i madh i tyre është kjo, që kur ta godose një keq muslimanin ata thonë mirë keni. Kurse kur i ka ndodhur diçka dhe janë kthy musliman, çfarë kanë thonë? Ka thonë neve na favorizoi Allahu për shkak se po të kishin qenë me ju, edhe ne një do ta kishim përjetuar atë që ju e përjetuat. Po ashtu prej cilësive tjera, është ata kur dalin luftë madje kërkojnë leje, do thotë që mos dalin edhe mos tëftojnë me qëtë. Allah thotë, wa minhum men yekulu idhen li wala teftinni. Ka prej atyre që të kërkojnë në Muhammed edhe thonë, na jep leje, që të qëndrojmë. Pse? A dini pse arsye një kanë përmend pejgamberit Allah, i kanë thonë wala teftinni. Mos të bimi në sprovë me ato gratë romake që do t'i zojnë pengë në luftë. I kanë thonë pejgamberit Allah, se kështu kur t'i shohim ato, do të bijen fitne, thot Allah Azza wa Jall, ela fil fitneti saqatu. Ata vetëm se kanë rënë sprov. Me këto fjalë që i kanë thonë dhe i kanë pretenduar, ata vetëm se kanë rënë sprov. Kanë rënë prej provimit, thot Allah, wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Dhe xhenemi zjarr me xhenemit i rrethakon gjithandej ata. Prej cilësive tjera është që ata zakonisht kërkojnë arsyetime kur është pyetje praktike e luftës. Do thot Allah Azza wa Jall, ya'tadhiruna ilaykum idha rajatum. Thot ata kur kthehesh ti te ata, kur kthehesh do thot prej betejës, çfarë thon? Ata japin arsyet e veta. Në vazhdimsi janë persona që arsyetojnë. Nuk ka mundësi me gjet person i cili ndonjëherë pranon fajin. Me thon jo, s'kemi dal. Kemi pas problem ose kështu ose kështu jo. Në vazhdimsi arsyetojnë. Thot Allah Azza wa Jall thot kulla ta'tadhiru. Mos u arsyetoni thot lan nu'minu lakum sepse ne nuk e besojmë ju. Argumentet e juaj ne nuk i besojmë fare. Për shkak se arsyetimet e juaja që kanë qenë nuk janë qëndrueshme. Nuk janë drejta, janë arsyetime të kota, sepse gjithë kanë dalë ka pas për atyre që kanë qajtë, se nuk kanë pas mundësi për me dalë. E në këtë rast ju keni pas gjitha mundësi, po nuk keni dalë. E për këtë arsye ju nuk keni arsye, dhe thotë Allah Azza wa Jall, katë ne ban Allahu min akhbarikum. Allah neve na ka lajmëruar për gjithë ato cilësi tuaj ju të cilat i posedoni, thotë dhe Allah dhe pejgamberit i ti e di mirë ju çfarë fshehni në brendësit tuaj, e pastaj keni për më kthit Allahu Xhel, i cili e di të fshehtën edhe të qartën, edhe pastaj Allah do t'ju lajmëron gjuhë për atë që ju e keni vepruar. Precisive tjera është që ata fshehen për njerëzit. Cilësi që e posedojnë, mendojnë do thotë që ashtu si mashtrojnë njerëzit për shkak pretendimit të tyre që janë besimtar, ashtu e mashtrojnë edhe Allahu Azza wa Jall. Ne përmendëm ligjëratën e kaluar. Ata e shfaqin Islamin e tyre, kurse fshehura ze kanë kufrin e tyre. Mendojnë që si mendojnë pasi që i mashtrojnë ka njerëzit me atë pretendimin e tyre, po e mashtrojnë Allahun. Mirë, po e cekëm që Allahu Azza wa Jall i mashtron ata. E Allahu si i mashtron, i le ashtu. Dispozitat e dunjos vlen njëjt sikurse me qenë musliman. Nëse as shteti Islam nuk preken, as pasuria e tyre, as gjaku i tyre, as nderi i tyre. E në këtë rast, ata mbesin ashtu. Deri kur? Deri sa gjunat e tyre që shtohen, edhe kufri i tyre që shtohen, edhe në fund zjarme i tyre ose vendbanimi i tyre do t'ja zjarme i gjenimit, ku do t'jen në shtresën matë poshme të zjarme të gjenimit. Inel munafikine fi derkel esvelimin e nërë. Hipokritët janë në shtresën e fundit të zjarme i gjenimit. E thot Allah Zul Gjell në këtë rast, thot jastakfune min e nas, wala jastakfune min Allah. Thot ata fshehen prej njerëzve kurse nuk shehen prej Allah. Allah i di, u adip brendësin e tyre shumë mirë, mirë pa ata mendojnë që sikur se njerëzit nuk i njojnë ata, edhe i veprojnë rritet e Islamit haptazi, shkele shko, edhe në këtë rast, do të mashtrojnë Allah mirë, po realisht Allah Azza wa Jall, u adip shumë mirë brendësin e tyre, dhe Allah Azza wa Jall i di shumë mirë se ata shfarfshen në zemrat e tyre. Precisive që rashtë që ata gëzohen kur diçka i godet musliman me ndonjë mbelo, në përmenda mërë, mirë po, zakonisht janë persona që kur e shohin muslimanin duke u sprovuar me një sprovë, gëzimi i tyre shumë i madh. Thot Allahu Azza wa Jall, in temseskum hasanatun tasuhum. Kur juve ju prek një e mirë, ata mërziten shumë. Kur ju e shihni ndonjë të mirë, e veproni ndonjë të mirë, ose Allahu Azza wa Jall juve u jep një mirësi, një dhunti, çfarë ndodh me ta? Ata mërziten shumë. Zemra e tyre nuk do për mi pa mirë. E normalisht kur njëri është ziliqar edhe problemin e ka me zemrën e ti, kur e shep personi që e ka zili që Allah ja ka dhonë një mirësi, që fa ndodhë? A i zemrot, a i rritot.
E kështu janë hipokrit, ziliqarë në zemrat e tyre. Thotë Allahu, kur juve ju godet një emir, ata prekën, thotë, vë intusipkum se jetun jefrahu biha, kurse juve kur ju godet një keq, ata gëzohen me këtë. Edhe atë gëzimi i tyre shumë i madhët, vë intasbiru, vë të teku, e nëse ju bani durim, dhe a keni frikë, Allahu, la jetë dorokum kejtë më shihë. Nuk ka mundësi që juve që preke diçka nga dredhit edhe mashtrimet e tyre. Inna Allah bima ja melune muhit. Allah e di shumë se ju qëfar vepruni. Precisive tjera të tyre është kur ju lije diçka amanet e tratojnë, kur folin diçka gënjejnë, kur premtojnë nuk e realizojnë, dhe madje kur ata debatojnë ose kur armisojnë e teprojnë. Këto katër cilësi kanë ndonë me një hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Një hadith është tre cilësi, një hadith është me katër cilësi. Hadithi që ka ardhur do thot i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam do thot ku e cek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë që katër cilësi janë ose kush i posedon këto katër cilësi është hipokrit i kulluar. Kush e posedon njërin prej tyre vetëm se ka rënë në njërin prej cilësive të hipokritëve. E para thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është kur flet gënjen. E dyta është kur premton tralton, kur i lijit amanet nuk e mbon, edhe e katërta është kur armison e tepron. Do thot të trit parët lidhen me kanë lidhen me gënjeshtër. E para, kur fol, gënjen. E dyta, kur premton, nuk realizon. E treta, kur i lijit amanet e tralton. Këto tri lidhen me gënjeshtër, do thot prej esencës cilësive të tyre është gënjeshtër. Hipokrit cilësin, kryesore që e posedojnë, është gënjeshtër. E thot për Ameri Allah, që këto cilësi, kush e posedon, këto katër është hipokrit i kulluar, kurse kush e posedon njërin prej tyre, derisa nuk e braktis, vetëm se i përngjason cilësive të hipokritëve. Thot Allahu Zotë me një ajet, thot wa minhum men ahada Allahu la in atana min fadlihi lanasaddaqan. Thot ka për njerëzve të cilët thonë që nëse neve Allahu na jep prej pasurive ne do qapim sadaka. Wala nakunana min salihin. Edhe ne kemi për me qenë të mirë. A keni pa njerëzit të cilët zakonisht kanë problem me rrezik. Thon edhe arsyetohen para Allahut azza wajalla dhe thon që o Zot neve nuk na ke dhon. Se na s'po kemi mundësi për me dalë as në xhami më fal. Po du tan ditën për me dalë për me punu. E i thon nëse neve na jep Allahu pasuri, ne do ta braktisim atë keq dhe ne do t'i kthehemi Allahut. Do të qapim sadaka, edhe do t'i kthehemi xhamive dhe shtëpive të Allahut, edhe do qapim për fin për fen e Allahut azza wajalla. Mirë, po çfarë thot Allahu? Falamma atahum min fadlihi bakhilubi. Kur Allahu ju jep atyre, çfarë bëjnë ata? Bëjnë kupraç. E keni pa sa njeriu ka qenë fukara. Kur Allahu Zotjeli ka dhënë atij, pastaj është bë kupraç. Ka pas shumë edhe më shumë se sa ka pas më herët. Kur ka qenë i vafër, e ka lishu shpesh dorën e tij. Kur as bë pasanik e ka shtrëngu dorën e tij, as bë kupraç. E thot Allahu premtimin që e ka dhënë Allahut, e ka thyr. E për këtë arsye Allahu Zotjeli u ka ngjeshë në zemrat e tyre hipokrizin. Edhe i ka bë që të jenë të devijuar, të prishur, të humbur. E thot Allahu Zotë Gjellu Amin e nasi, me një kulu amen në billahi, vë biljomi lakiri, vë mahum bi muminin. Thot ka për njësve të cilët thonë që ne i besojmë Allahut, dhe i besojmë ditës e kiametit, po realisht ata nuk besojnë, ata pretendojnë me gjuhët e tyre, po realisht e mohojnë me veprimin e tyre dhe me zemrën që e posedojnë, dhe me atë që e kanë në zemrët e tyre, veprat e zemrës janë ma obligative, se sa veprat e gjymtyrës të i ka mundësi, për me vepru veprat që janë si pas islamit veprat tjashme, mirë po brendësia jote, nëse është e prishu, nëse e ke kufër, brendësin tënë dhe ti i prish gjitha ato, e ata janë të tilë, ata do thot e fshejnë kufrin e tyre, prandaj thot Ibn al-Qayyim rahimullah, thot kapitali i pasurisë së tyre janë dredhit, mashtrimet edhe gënjeshtrat, kurse malli i tyre është gënjeshtra. Do thot kapitali i pasurisë së tyre janë dinakrit, janë mashtrimet edhe dredhit, kurse malli i tyre thot është gënjeshtra. Ata mendojnë që pasi që njerëzit po i mashtrojnë, edhe Allahu shumë le do të mashtrojë, ata rrin të sigurt të qetë. Thot ju khadiun Allah walladhina amanu wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Fot ata mendojnë që po e mashtrojnë Allahun dhe besimtarët, mirë po realisht ata e mashtrojnë vetveten, po nuk janë duke ngjit. E do thotë që në këtë rast ai person i cili është i tillë është rrezik shumë i madh. Për shkak se cilësi që i përmenda që i ka cek pejgamberi Allahut janë cilësi që zakonisht gjendet te çdo njeri prej nesh. Ka mundësi me po besimtar i devotshëm, megjithatë kur flet gënjen ose kur premton nuk e realizon, ose kur i lihet amanet tradhton, ose kur debaton pëlqet, apo kur armicon e tepron, ka mundësi me gjithë. Prandaj thonë dietar, qëllimi këtu është
Te hipokrizia e veprave hipokrizie e vogël, e cila nuk nxjerr nga Islami, sepse personi i cili ka dalë prej Islamit, shkaku i hipokrizisë atij që e ka. Hipokrizia e madhe, do thot hipokrizia e cila paraqitet Islami fshehet kufrin në brendsinë e njeriut, nuk është një pyetje këtë rast, këtë rast është pyetje për musliman, të cilët janë besimtar, mirëpo gabimtar, gjunaçor, cilësit ose karakterin e kanë të keq në disa pikë, kur flet gënjen, kur premton nuk realizon, kur i lidh diçka amanet tradhton dhe kur debaton pëlqet apo kur armison e tepron. E prandaj ka mundësi me u gjetë ndonjëra prej këtyre cilësive ose gjitha cilësit e thon ulemat, që kush e posedon një cilësi apo gjitha cilësit prej tyre vetëm se i përngjason moralisht hipokritëve dhe cilësive të tyre. Ai person jo që është hipokrit, nuk ka dalë nga feja, po i përngjason hipokritëve dhe kjo është hipokrizia e vogël që e përmenda ligjëratën e kaluar, hipokrizia e veprës. Prej cilësive të tyre që i rasht e banojnë namazin, kur ashtë në pyqe do thot namazin në koneve. Do nuk e falin namazin koneve. Kur e falin këta persona? Këta persona e falin namazin zakonisht para se marë koha qëtit namaz. Do thot e banojnë me orë, nuk kanë arsye. As një loj arsye nuk e kanë. Thjesht nuk kanë qef me falin kohë. Kur vjen koha e namazit, qatë shumë dembella, përtaca, pritojnë, thot hajtë se ka ku, hajtë se ka ku, ose fare nuk intenson, vjen koha e namazit, qëtër qatëra e falja, dhe kur qotë për me falë namazin, shkon e falë, dhe shkene e shko thjesht, katër e qatë e veshta për me thonë që e ka falë. Mirë po, realisht, këj person këtë namaz që e ka bo, namazin ti nuk pranot. Thot, El Ala ibn Abdurrahman, thot që shkova të Enes ibn Malik. Enes ibn Malik ka qenë Basra, në Irak, dhe Ala ibn Abdurrahman thot që e kemi falë namazin e drekës shumë vonë. Ka falë, do thot, para se mi koha i këndijës. Edhe pasi që e kanë falë namazin e drekës, para se me falë i këndija, kanë hyjtë e Enes ibn Malik. Enes ibn Malik shpinë e ka posë për rrëtë gjamis, afer, për balë. Edhe kur kemi hyjtë, thot, brenda të Enes ibn Malik, normalisht Enesi i ka thonë, i ka pytë, thot, a e keni falë i këndijën? I kanë thonë jo. Që ka qenë koha afer, sikur se tash me ardhë, thot, para jacis, me falë jacin, tu thirë zoni. Edhe me thirë më njëmë të thotë e zoni. E i ka thonë jo, a i këni folë kanë thonë jo. E i ka thonë Enes ibn Malik, ose në fakt i ka thonë El Ala ibn Abdurrahman, thë tash se e falë në më drekën. E i thotë Enes ibn Malik, thotë ngritnu, edhe ta falë me namazin e i këndis. Pasi që e falë namazin e i këndis, atërë tha që e kam dëgju pejgamberin e Allahut duke thënë, ky është namazi i hipokritëve. Namazi i hipokritit cili është, thotë namazi i hipokritit është kur personi ulët edhe prit perëndimin e diellit, thotë nuk e fal i këndin. Në kohë pa e le para se me perëndu dielli, do të thonë në fund, edhe prit derisa dielli qëndron mes dy brirëve të shejtanit, ai çfarë ngritet. Vonë do thotë, në atë periudhë kur është ndalesa për me u fal. Ai person ngritet në atë kohë edhe thotë çukit katër rekate, kështu ka raditi. Pse çukit? Për shkak e keni pa zogu i cili vjen edhe me sqepjen e tij e me rrushimin. Se si i mshon do të drasës edhe çukit? E njëjtë është me këtë person, do thotë çaq shumë, çaq shpejt i fal. Katër rekate sikurse me qenë do thot me qenë do thot diçka që nuk kanë kur një farë peshe dhe vlerë, pa kur një farë frige para Allahut. Shkel e shko. E ky është namazi i hipokritëve dhe thot që në namaz ata nuk e përmendin Allahun veç se pak. Veç se pak. Do thot që janë tillë që kur e falin namazin fare, namazin e tyre nuk e përmendin, nuk lexojnë shumë, se vjen mërzi, pritojnë. S'kan mundësi për më fol ata shumë gjatë. S'kan nerva. E kështu që këta persona janë, ose ky namaz është namazi i hipokritëve. Po ashtu, prej cilësive tjera, është që ata nuk e falin namazin me xhamat. Thot Abdullah ibn Mesudi. Thot, kush dëshiron që ta takoje Allahun si musliman ditën e kiametit, let për kujdeset për 5 kohët e namazit, deri sa thiret e zani në advent. Dhe thot Abdullah ibn Mesudi, thot, Allah Zogjel e ligjëroi për pejgamberin e ti, ligjëroi sunetet të uzimit, e këto namazi janë prej suneteve të uzimit. Thot, nëse ju falin në shtëpi tuaja, sikur se ky i cili u fal në shtëpin e ti, keni për me brakti sunetin e pejgamberit të Allahut Azza wa Jall. E ai i cili kush e brakti sunetin e pejgamberit të Allahut, ai person devijon dhe nuk ka person i cili pastrohet në shtëpinë e tij. Edhe pastaj e bën qëllim e ka në jetë që të niset për xhami dhe të shkojë ta falë namazin me xhamat, vetëm se Allahu për çdo hap që e bën, do t'ja shtojë një të mirë, do t'ja rritë një grad, do t'ja fshijë një gjuna. Thot ne, thot periudhën ton, periudhën e sahabëve, kur ka qenë gjallë pejgamberi Allahut Azza wa Jall, nuk ka pas mundësi me praktis namazin me xhamat, vetëm se ai cili ka qenë hipokrit dhe hipokrizia e tij ka qenë e qartë. Këtë e cek do të abdoni me shukit dhe thot, nëse ndonjëri ka qenë i smut,
e kanë marrë dy veta, e kanë bartë bisupet e tyre, edhe e kanë qunë gjami ashtu që të falit. Kjo ka qenë periuda e sahabëve radhiyallahu anhum. Normalisht në këtë rast është për qëllim, si që se ka do thot, për hipokrizin që e ka përmenda është do thot hipokrizia e veprave, jo hipokrizia e besimit, sepse ai personi cili e ka hipokrizin e besimit e realisht nuk është musliman. Precisive e qira është të folërit e shumët edhe të folërit e pahishëm. Kështë si hipokrizi, thot për amesasem. Si që cek e bomame, thot turpi dhe të folërit e pakt janë dy cilësi precisive të imanit. Kurse të folërit e pahishëm dhe të folërit e shumët janë dy cilësi precisive të hipokrizve. E normalisht e kur njeri u folë shumë edhe zgjerohet në të folërit e ti, ka mundësi që të gabon shumë letë dhe ka mundësi që të zgjerohet madje edhe të merë ta lavdron dikë i cili nuk e posedon një cilësi. E këto lavdata nuk janë lavdata të rrallshme, janë lavdata të rrënjë dhe normalisht që kjo është gënjeshtër. Po shumë precisive të fundit të me këtë e përfundoj përse i përket cilësive është dëgjimi i muzikës. Thot Tablani Mesudi, thot që muzika e mbjedh hipokrizi në zemër. Ka njerëzi që pretendojnë se janë dy mendime përse i përket muzikës. Dhe thonë që në islam janë dy mendime. Njëri mendim ulemave lejon, qëtëri mendim nuk e lejon. Ashtë e vërtet që janë dy mendime. Mirë po njëri mendim është i Allahu, qëtëri është i shejtanit. Ska dy mendime këto. Nuk ka, nuk ekziston. Ai cili pretendon veç e mashton veten e tij. Problemi është që ai person zemrën e kocmut. Ai e pretendon dashurinë e Allahut, mirë po oralisht brenda brendësia e tij është e mbushur me tekat edhe me epshet përsa i përket muzikës edhe instrumenteve muzikore. Ai do ato. Nuk ka mundësi për mi braktis ato, nuk ka mundësi ta luftoj nefsin e ti për hirtë Allah Gjellë. Në këtë rast shka banë, këtë rast mundohet me arsujetimet ndryshme për me gjithë diku një argument thjesht për me leju, ose për me leju vetë vetës që me dëgju muzikë. Mirë po, Abdullah ibn Mesudi thot që muzika e mbjedh hipokrizin zemër. Thosht e Ibnul Qayyim rahimullah, prej shenjave të nifakut është që e përmendja e pakte Allah Gjellë. Përtacia përsej përket faljes e namazit. Po ashtu, falje namazit shpejt, edhe po ashtu, thot, nuk ka njeri i cili është provu me muzik vetëm se i posedon këtë qërësi. Ska mundësi. Dëgjon muzikën, namazin nuk ka mundësi për me falë gjatë. Dëgjon muzik, namazin e falë shkele shkot. Dëgjon muzik, e shef që ai person ka shumë probleme për me njëra lotë. Se ska mundësi kur njeri u futet në brendësin e ti dashuria për muzikën, ta shtoj dashurin për Allah. Ska mundësi. O dashuria për Allah, o dashuria për muzikën. Njëra pa qëtër e kopre me nëzirë qëtërën. Ska mundësi me qëndru njëra me qëtërën bashkë. Jo, njëra, o, jo, jo. E thotim Ibnul Qayyim rahimullah, thot po ashtu, hipokrizia, thot është burimi, ose hipokrizia bazohet mbi gënjeshtra. Kurse thot muzika, muzika është prej gënjeshtrave më të mëdha. Muzika është prej gënjeshtrave më të mëdha. Dhe thot Ibnul Qayyim, sepse muzika, thot e zbukuron të keqen edhe thirë ka jo, edhe e prish të mirën edhe ndalon për me shku të ka jo. Thot dhe kjo është baza, kulmi një fakut. Dhe thot Ibnul Qayyim, thot hipokrizia është dredhi, është mashtrim, janë tridhime, thot e njejta, thot muzika është e bazuar mbi këtë. E prandaj, thot Ibnul Qayyim, ai person i cili do thot dëgjon muzikë pa që të reko, hipokrizia ti ta preke zemrën e ti. Këto ishin cilësit përse i përket hipokritve dhe ajo që e ka përmend Allah Zotë Gjellë precisive dhe përshkimeve poshtu në Koran dhe poshtu sunetin e për amesasem. Ta shkallojmë pikën e radhës që është do të mbrojtja nga hipokrizia. Muslimoni kur i di do të gjitha këto cilësi mundohet në vazhdimësi që të arruaj vetën e ti nga hipokrizia. Janë disa shkaqe, disa faktor që ndimojnë atë që të arruaj e do të nga hipokrizia. Prej faktorve të parë, përse i përket të ruaj që nga hipokrizia është do thot falja e namazit edhe zënje të tekbirit fillestar. Shikon e kërë një hadith i për mesasem. Është një hadith madhështor për atë personi cili e falë namazin me gjemat edhe është përgzim për te, sepse ka prej atyre që e falin namazin me rrivu. Prej pleshve ma shumë se prej trive radhë. Kërë një hadith për mesasem, është një hadith madhështor, është përgzuës. Thot, kush i falë 20 ditë namazin me gjemat, duke arrit tekbirin fillestar, për te do të qenë dy shpëtime, dy mbrojtje. Cilët janë ato? E para është, do të shpëtohet ose do të mbrohet nga zjarri i xhenimit, dhe e dyta është do të shpëtohet nga nifaku, hipokrizia. Thot Imam Tibi rahimullah këtë hadith, komentin e këtë hadithi, thot
personi i cili 40 dit, 40 dit e fon namazin me gjemot, edhe vjen ma për para, edhe e zet tek birin filestar, prej tek birin filestar, 40 dit, këto i bije sa, 200 namazin. 200 namazin i falë dhe thot me gjemot. Thot ima me tibi, këj person dunjo, ashtë i mbrojtën nga veprat i munafikve. Këtë person nuk e prekin veprat e munafikve. Dhe këti personi Allah jep mbarësi që të punoje me veprat e pun mirve. Dhe ky person ditën e kiametit do qëtë imbrojtur nga zjarëmi gjenimit. Dhe do qëtë bashkë me ata të cilët e kanë adhuru Allah dhe kanë qenë prej atyre që e kanë njësu Allah në zëmë qenë. Do thot a i cili dëshiron që të arruaje veten e ti nga zjarëmi gjenimit. Dhe poshtu nga hipokrizia, leti falet 20 dit namazet me gjemot. Leti vije prej tekbirit fillestar. Me lena Allahut do qenë garanc për te që do të mbrohet nga hipokrizia dhe poshu nga veprat e tyre. Shkak tjetër është morali i mirë edhe kuptimi i thellë i fesë. Thotë me mesesen. Dy cilësi nuk bashkon të hipokriti, s'ka mundësi për më bashku. Cilët janë ato? Cilësia e parë është morali i mirë. Të hipokriti s'ka mundësi për me gjithë. Hipokriti është i tillë që çdo cilësi e keqe ekziston taj. Cilësi të mirë taj nuk ekziston, nuk posedon. E nuk ka mundësi për me gjithë cilësi të mirë të hipokriti. Dhe e dyta, është kuptimi i thellë i fesë. Pse? Personi i cili e mëson fenë Allahut Azza wa Jalla dhe kupton thellësisht fenë Allahut, e ka shumë më të lehtë që të mbrohet. Për këtë arsye, ne thirrim vazhdimësi që të lexojmë, të edukohemi, të mësojmë, prezantojmë nëpër ligjërata, të mësojmë libra, të lexojmë, për shkak se kjo e ruan, e mbron zemrën. Edhe rua njeri nga hipokrizia. Poshtu prej shkaqeve tjera, është sadakaja. Thot Ebu Malik el-Ashari, thot që pejgamberi s.a.s.e.m. ka thonë, et tuhuru shatru liman, pastërtia është gjysma imanit. Walhamdulillahi temla ul mizan, fjala alhamdulillah e mbush peshorin. Wa subhanallah, walhamdulillah temla an, au temla ma bejnë se ma vati ullar. Fjala subhanallah, fjala alhamdulillah e mbushin, ose e mbush, atë që është në mes qirve dhe tokës. Thot wasaratu nur. Namazi është dritë, ku? Në dunjo dhe në akhire dhe në varë. Në dunjo, për shak namazi ti ke dritë, Allah zë gjërë truan, edhe normalisht pamja jo të shihet më ndryshe dhe dukesh më ndryshe, edhe namazi truan nga e keshën, nga shture, nga degenerimi, nga devijimi, është dritë ku në varë, për shak se namazi jytë ka me qenë shkak që ti shpëtosh, dhe poshtu namazi do të qëtë dritë ditën e kiametit. Kua dite do të ketë ersirë, mirë po për ata, që ditën e kiametit tentojnë, mundohen që ta kalojnë urën e siratit. Namazi i tyre do të jetë dritë. Thot pejgamberi Allahut, "Wa sadaqatu burhan." Kurse sadakaja është dëshmi. Dëshmi pse? Për shkak se e dëshmon atë që e ke ti në zemrën tënde. Se nuk ka mundësi njeriu me nxjerr sadaka vetëm se kur ka iman. Thot Allahu wa tuhibbunal mal hubban jamma. Thot ju e doni pasurinë, çmendeni pasaj. E kur njeriu e jep pasurinë vet, sadaka, a dini kur e jep? Kur e do dikën më shumë se sa atë që e do zemra e ti, në këtë rast nefësi ti e do pasurin, po ti realisht e do Allahun ma shumë, e për një dashur ma shumë, ma të madhë e je pa që e do nefësi ti, e do zemra jute. Në këtë rast, sadakaja thot është dëshmi, wasabru dhja, kurse durimi është ndryqim, bol Kur'anu hujjatun lek, e u alek, kurse Kur'ani është dëshmi për ty ose kundër teje. E normalisht që sadakaja është ajo që e dallon muslimonin ose besimtarin nga hipokriti dhe e ruan nga hipokrizia. Po ashtu, prej shkaqeve tjera që e ruan njëri nga hipokrizia është namazi i natës. A keni dëgjuar ndonjëherë se hipokritët falin namaz natë? A keni dëgjuar ndonjëherë? Ha? Një person i cili dyshohet për atë person që është hipokrit, a keni dëgjuar ndonjëherë takse pas kohë namazit natës? S'ka mundsi. S'ka mundsi. A dini pse? Pse? Pse nuk ka mundsi ai person me fal namaz natë? Pse? Majron po, ama është edhe një arsye tjetër që kemi folur në fillim, ligjëratën e kaluar. Është një arsye, pse? Çashta. Veprat i ban do thotë, veprat i ban për njerëzit. E natën kur falet kërkush nuk e shef. Por sa ata nuk falet ai. Sa ai shka fort për Allahun ai ngritet nuk i intereson ai shohin njerëzit. Ai shohin njerëzit. Bile ky person do thotë kërkon që njerëzit mos ta shohin hik. E këta nuk kanë mundësi, nuk ngriten natën për shkak se nuk duan që ta bëjnë një vepër e cila nuk duket në sytë e njerëzve. Këta janë tillë. E namazi i natës për ta do thotë është i rëndë, është argument për besimtarin, dhe është argument për atë i cili nuk e fal, që do thotë aludon në hipokrizinë e tij. Jo çdo kush i cili nuk ngritet natën, mos sa kesh kuptojm çëshin. Pse ka për muslimanëve që nuk janë hipokrit nuk falen natën, por nuk do thotë çaj nuk është besimtar apo është hipokrit. Allahu na ruaj kjo. Mirë po precis, do thotë ajo që e mbron muslimanin është namazi i natës. Poshtu
Shkak tjetër është përmendja shumë të Allahut Azza wa Jalla. Thotim Ibn Qayyim. Thot përmendja shumë të Allahut Azza wa Jalla është siguri nga nifaku. Përmendja e Allahut e tepërt e ruan njeriu nga hipokrizia. Thot sepse munafiqët thot nuk e përmendin Allahun përveç se pak. Thot Allahu wala yadhkurun Allaha illa qalila. Nuk e përmendin Allahun veç se pak. Ne folëm ligjëratën e kaluar. Pse është përmendur thot pak? Është përmendur pak për shkak se ata e përmendin pak, ama nuk e përmendin për Allahun. Ata e përmendin Allahun pak, mirë po sa për sy e faqet njerëzve. Që sy të njerëzve duken do thot ashtu. E këta persona, thot Allah Zogjel, do thot e përmendin Allahun po pak, thot kap, thot ai cili e përmend Allahun shumë, shpëton nga hipokrizia, dhe thot Ibn Qayyim, thot Allah e di mas mirti, mirë po Allah e përfëndoj surët në munafiqin, në fund ku thot, ja ju e ledhina amenu, la tulhikum emwalukum wa la uladukum an dhikrillah. Suratul Munafiqin është sura e cila i përmend këtë cilësitë e hipokritëve. Pastaj në fund Allahu Subhanehu ve Teala i drejtohet besimtarëve. E thonë ulemat, ajo që pse i është drejtuar Allahu në fund besimtarëve, është për shkak që besimtarët mos i përngjasojnë natyrën e cilësi. Thot o ju besimtar, mos ju mashtroj, mos ju shmange pasuria, edhe fëmijët tuaj nga përmendja e Allahut. Thot dhe kush e bën një vepër të tillë me të vërtetë ka punu keq, edhe është i humbur. E thot Ibn Qayyim, kjo është do të thot paralajmërim përse i përket fitnës e hipokritëve të cilët kanë qenë të shkujdesur përse i përket përmendjes së Allahut. Kur janë përmendur, sikur i kanë pyetur disa prej sahabëve për havarisht, i kanë thonë, a janë munafik havarisht? Kanë thonë jo. Për shkak se hipokritët nuk e përmendin Allahun, e havarisht e kanë përmend Allahun Azza wa Jalla. Thot Ibn Qayyim, thot që prej shenjave të hipokrizisë është përmendja e pak të Allahut Azza wa Jalla. Thot dhe janë të sigurt për sa i përket hipokrizisë. Janë të sigurt, nuk e kanë problem. Ata nuk ndjejnë nevojë që kërkojnë mbrojtje të Allahut që nga hipokrizia. Për shkak që ndjejnë veten e tyre që ata janë të sigurt, edhe nuk ka mundësi që do thot për mëra ose për mëngjenë nuk besojnë. E thot Ibn Qayyim, thot Allahu që nuk e sprovon një zemër me hipokrizi e cila e përmend Allahun shumë. Nuk e sprovon një zemër që e përmend Allahun shumë me hipokrizi. Një prej shkaqeve që rash doja. Xhuberi ibn Nefir thot që hirat e Abu Derda, këtë rasin e cekë ligjëratën e kaluar. Hira thot shtëpinë e tij në Homs në Siri, thot ka qenë duke u fal në farturën e vet. Abu Derda thot kur uleshte në teshehut e lutte Allahun që ta ruaj nga hipokrizia. Teshehudin e fundit pasi që i thu salavatet luqa pranot. Abu Derda në atë periudhë ka lutur Allahun Azza wa Jalla e ka lutë shumë që Allah Azza wa Jalla ta ruaj nga hipokrizia. Unë e përmendë edhe ligjëratën e kaluar. Kush prej neve e lutë Allah Azza wa Jalla që Allah ta ruaj nga hipokrizia, apo nga shirku i madh, apo nga shirku i vogël, apo nga kufri. Rrallë. A e dini pse? Për shkak se ne mendojmë që kemi shpëtu. Me udhëzimin tonë, ne mendojmë që vetëm se me një këmbë kemi hyrë në xhenetin e Allahut. Kush mendon kështu? Kjo është shenja e parë që aludon në mendje lehtësi, në iman të dobtë, dhe në vetë mashtrim. Shenjë e parë. Kush mendon që me uzimin e ti ka shpëtu nga zjarë me gjenimit gabon? Ebu Derda ka qenë sahabi. Ka qenë personi cilje ka shëqru për amin Allah dhe vlerë ati, peshë ati ka qenë shumë e modhe. Me gjithat ka kërku mbroj që shpeshë nga një foku. Deri sa thot, Xhuberi ibn Nefir i thaja Ebu Derda. Tha qëfar ke ti edhe një foku? Pse po kërkon atë shumë? E qëfar tha Ebu Derda? Allahum me gufran. Tha o Zot, kërkoj faljen tënde 3 herë. Edhe tha, kush është i sigurt nga sprova? Kush është i sigurt nga sprova? Dhe i tha pashallon, njeriu mund që sprovo dhe për një kohë, për një qast të devion zemra e ti. Deri gjek e qenë musliman, nesër ndryshon pamja jote krejtësisht. Prej ku buron? Buron prej zemrës tënde. E Abu Derda din të mirë këtë. Prandaj lutte Allahun vazhdimsi që Allahu ta ruaj nga hipokrizia. Sepse ka mundësi me ra nuk e ngjen fare. Edhe ai cili nuk e ngjen fare veç vetëm kur është më vonë që kanë filluar që shfaqen taj disa elemente të hipokritëve dhe hipokrizisë. Prej shenjave qera ose prej shkaqeve qera është dashuria e ncarve. Enes ibn Malik thot që pejgamberi Allahut ka thonë shenja e imonit është hubbul ansar. Shenja e imonit është ti duash ansarët. Wa ayatun nifaq bugdul ansar. Kurse shenja e hipokrizisë është i urrëshën sart. Kush i urrën ansart, a shenja e hipokrizisë. Kush i do ata, a do don që ka imon. Kush janë ansart? E sart janë banorët e Medinës,
që e mirëpritën pejgamberin Allahut, kurse muhaxhirët janë banorët e Mekës. E pejgamberi Allahut për mja ngrit vlerën e ansarve. Dhe për më na bë qartë me dije se sa të vlefshëm kanë qenë te pejgamberi Allahut, tha, shenja e imanit është ta duash, ti duash ansar. Shenja e hipokrizisë është ti urresh ansar. Po ashtu dashuria ose ta duash Alin radhiyallahu anhu është prej shenjave të imanit. Kurse ta urresh është prej shenjave të hipokrizisë. Ali radhiyallahu anhu thot vet që pejgamberi Allahut i ka thënë atij që kush më do mua, thot Alia, thot për vetën, kush më do, ose nuk më do mua, veç se besimtari, dhe nuk më rën mua, vetëm se hipokriti, munafiku. E dashuria për Alien, a shenjë e imanit. Kurse urrejtja për Alien, radhiyallahu anhu, a shenjë e hipokrizis. Këto ishin disa prej faktorve që e mbrojnë, e ruajnë njëri nga hipokrizia. Dhe pika e fundit, si duhet një musliman të i trajtojë hipokritët dhe si duhet që sillet me ta. Normalisht shikoni hipokritët e sodit janë më shumë edhe janë më të rrezikshëm se sa hipokritët e mërshëm. Për shkak se hipokritët e mërshëm që kanë qenë kone për mesasem kanë qenë më ndryshe. I kanë ditë, kanë qenë persona me emra dalluar të veçantë i kanë njohë kush janë dhe cilësitë e tyre janë ditë. Kurse sot ka shumë edhe shfaqja e hipokrizisë atyra shumë era nuk e shfaqin letë. E shfaqin veç raste të caktuara. Prandaj thoshte Hudhaifet ibn al-Yaman, thoshte munafikët e sotit janë më të këqij se sa në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sepse atë ditë hipokritët e kanë fshehë hipokrizinë e tyre, kurse sot e shfaqin. Po problemi është se njerëzit nuk e njohin fenë Allahut, nuk i dallojnë cilësitë e tyre, madje ju bashkan gjithën karbonit e tyre. Sidoqoftë, çfarë qëndrimi duhet me pas muslimanin ndaj tyre? Qëndrimi i parë është që nuk duhet që ti bindet atyre asesi. Thot Allahu subhanehu ve teala, ja yuhan nabi ittaqilla, o ti pejgamber, ki frikë Allahut, respektoj ligjet të Allahut, largoj ndalesave të Allahut. Thot wala tutil kafirin wal munafiqin, dhe mos ju bind jo besimtarve. Pse? Sepse jo besimtar kërkoni për pejgamberit të Allahut azza wajel që ta braktisin ose ti braktisin me xhliset me fukarot, e i kanë thonë nëse ti do që ne të vimë me ty paria e kurëshve, paria e pasanikëve, pa që të rti largoj ata fukarot që janë me ty, ne do të vimi bashkë me ty edhe do të angrisim në namin tanë, që jemi pasanik edhe jemi paria e kurëshve. E Allahu thot, o ti pejgamber, thot ke frikë Allah dhe mos ju binti jo besimtarve dhe hipokritve të cilët e fshehin kufrin e tyre dhe paraqesin islamin e tyre. Ata mundohen që të bindin dhe të bëjnë tridhime të ndryshme dhe të bëjnë mashtrime dhe intriga të ndryshme. Mirë po, thot Allah zhu gjel, thot inna Allah ken alimin hakime, Allah është i gjithdishëm për veprimet e tyre dhe Allah është i urti, Allah i drejton çështje tuaj dhe të muslimanve dhe ata s'kan mundësi t'i bëjnë dëm asgjë islamit dhe muslimanve. Prej çështjeve tjera, se më themi do të cip si formë e dytë që duhet të trajtojë muslimani kundrejt hipokritëve është do të thotë largimi prej tyre. Edhe po ashtu tërheqja vërreqja ose tërheqja e vërreqjes për hipokritët. Allah thotë: "Beshirin munafiqin", përgëzoi hipokritët. "Bien lahum adhaban alim", se ata do të kenë dënim shumë të rëndë. Allah thot përgëzoi ata se dënimi i tyre do të jetë shumë i rëndë. Dhe thot: "Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi kulubihim", Allah e di shumë mirë se çfarë kanë ata në zemrat e tyre. "Fa'rid anhum wa'idhhum", thot Allah, lëri ato, praktikisht largo prej tyre, thot dhe tërhiqja vërejtjen atyre, "wa kulluhum fi anfusihim qawlan baligh", dhe thuaj atyre fjalë që do të qëllojnë përshtypje në veten e tyre. Do thot Allah zotë për mesa se më tërhiqje vërejtjen. I tha që mos qëndrojmë me ta dhe mos rrijmë me ta, madje të largohet prej tyre, sepse ndeja me ta ka mundësi për me dëmtu dikan. Thot për mesa se më el mërru ala dini khalili felin dhëmën një khalin. Njëri është në fenë e shokut ati. Andaj le shikon se këpë është është vanë. Ne shpeshe kemi cekë që shpesher ka qenë shkak faktor kryesor shoqëria e keqe që të bije personi në devijim pas uzimit ati. Deri që ka qenë me ta, pastaj ka praktikuar kur është lëzu. Mirë po, me kalimin e kohës, çfarë ka ndodhur? Sërish ja shkthy shoqërisë së vjetër. Dikush me pretekst që do t'i bëhet davet atyre t'i kthejë, e dikush që e ka marrë malli dhe mendon që janë njerëz të mirë, thotë është shok shumë i mirë, është dost shumë i mirë. Nuk ka as problem do të qëndroj me ta. Mirë po, ranish më vonë, as po që ka ndikuar ai taj. Nuk ka pas mundsi ky me ndikuar me davet, pa qetri ka ndikuar me ai. Me kufër dhe me harame. Edhe në fund çfarë ka ndodhur ka deviju. A shprish i ka rënë imani i tij. E thot Allahu subhanehu i tha për mesëm: "Ne ti kemi përshkruar ty cilësitë e hipokritëve. Mos rriti me ta. Largoje ti prej tyre. Edhe tërheqja vërejtjen atyre. Edhe kur fol diçka me ta, folju diçka. Folju atyre që ta kenë frikë Allahun. E ndoshta kjo fjalë do t'ia binde zemrat atyre, do të ndryshojë çështja e tyre." Po ashtu
mos polemizimi apo mos mbrojtja e tyre. Allah thot wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum. Thot mos polemizo për ata të cilët e mashojnë vetveten e tyre. Pse? Për shkak se ka pas për tyre që kanë shuka më problem. Kan bë tregti pasurinë nuk e kanë dhënë. Kan dhënë te pejgamberi Allah. Ka thonë Allah mos polemizo ti me ata të cilët duan vet ta shkatrojnë vetveten e tyre. Thot inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athim. Allah nuk i do gënjeshtart, nuk i do tradhart. E këtë rast zot thot Allah Zogjel, i andaloj për Amerit Allah, kjo vlinë për gjithë neve, që mos përremizojmë për ta, dhe mos t'i mbrojmë ata, sepse nuk ka nevoj që ne t'i mbrojmë, sepse mbrojtje e tyre. Me njerë nuk kupton që ti je me ta, ose ti je sikur se ata, ose ti anon ka ta me zemrën tënde, e kjo normalisht është në dëmin tanë. Po ashtu, Allah Zogjel ndaloj që ne t'i mësojmë ata, dhe të qëndrojmë të shëqërojmë me ta, thotë Allah Zogjel, ja i helladhin amenu, la të tehidu bitanët e mindunikum, mos i zini për miq të ngushtë të qerët që jashtë mesit tuaj, pambarësish kush është qeter, mos e merë për miqë, thot, la jelunekum khabalen wa dumanitum, Allah thot, se ata nuk pushojnë së vepruari në dëmin tuaj, dhe ata gëzojnë kër juve ju prek një keqe, dhe juve kër ju jepet një mirë, ata nuk e dojnë atë, dhe thot, Allah Zogjel, katë bedet il bagdamin e fuahim, u reqa del nga gjuhët e tyre, vëma tukhfi suduruhum ekber, thot kurse ajo që e kanë në zemrat e tyre është edhe më e madhe. Ata e shprehin mlefin që e kanë ndaj Islamit. Dhe shprehin mlefin që e kanë ndaj muslimanëve. Mirë po ajo që e shprehin është shumë pak karshiason që e kanë në zemrat e tyre. Allahu a diet. Edhe di mirë se çfarë kanë në zemrat e tyre. Ju po e shihni tash shembull se çfarë urrëqe e madhe shembull për Islamin dhe muslimanët. Apo për mbulesën. Tash ajo që është më aktuale. Pse? Ata mos janë muslimanë, jo ata fund të nditën që jemi musliman. Madje e patë edhe njëri që ka thonë që pejgamberi Allahu e ka ndaluar shamin në shkollë. Nxjerrë hadithe shpifur, shpifur Allahu na urit. Ata i thonë vetes i thonë musliman. Mirë po rani shko skot bëj me Islam. Ata janë munafik, janë hipokrit. Edhe atë që e shprehin me gjuha shumë pak, karshi asoj që e kanë në zemrën e tyre. Zemrën e tyre është shumë më e madhe. Pa ata e fshin mirë, po kur del shesh, del shesh, citohet ta dallume edhe kur ka rrethona të veçanta, atëherë del shesh. Kufri ai nifaku i tyre. E thot Allahu Zotë tillit mos i shoqëro, sepse shoqërimi me ta është shumë i rëndë. E ky ajet kur ka zbrit, ky ajet ka zbritën atëherë kur musliman disa prej muslimanëve kanë filluar që të shoqërojnë disa prej hipokritëve, edhe disa prej çifutëve që i kanë pas përpara miq. Kanë qenë miq njëri me tjetrin, kanë pas shoqëri. E ajo shoqëria që e kanë pas shkaku i paqes që e kanë pas në Medinë, kanë filluar që ta trajtojnë ose që të rrinë njëri me tjetrin. Edhe normalisht që Allah Zogjeli paralemrojnë që mos rrini me ta, sepse ndeja me ta ka mundësi që shkatron. E kënjej të avlin edhe sot, ashtë për qudi kër e shef një i cili pretendon që është uzuar, ta në ditën rrinë kafe me pat uzum, edhe në fund thot nuk është problem. Apo rrit ta në ditën kafe me gjaila, thot nuk është problem, ta në ditën ngon muzik. Edhe thot nuk është problem, si nuk është problem? A është problem? Si nuk është problem? Me të pati kush aty, e di që je i kapër për fe, e di që je në me namaz, ku je? Ta ndite më mirë, pa çfarë më miri? Plus, ma keqa, e dini shak, kur shkojnë, plus aso në shkojnë të kafët që edhe në Ramazan punon. Edhe në Ramazan punon, shqinë të shonë fare, bilë miqë. Hiqë, pse? Ama epshi, tekat, këtu është problemi. Pastaj, filoni po devion, normali që filoni devion, edhe kapër devion. Kjo është shumë normal. Trajtim qeter është poshtërimi i tyre dhe mos rritje e nomit të tyre. Thot Boreda Radulam, që pejgamberi Allah ka thonë, la te kuli lil munafiki se jit, mos i thuni munafikit, munafiku zotri. Padron, ja. Thot fe in nehu, in jeku se jiden, fe kat askatum, askatum rabbekum asze vëgjen. Thot e nëse a i bëhet padron zotri, ose nëse ju i thuni ashtu, edhe ngritni nomin e ti, ju vetëm se e keni zemru, hidhru Allahun azza wa jall. Kujt i thuhet sot padron? A e keni po? Kur e shef ndonjëri i cili ka pasuri, edhe ka marr pozitë, ka marr pushtet, shkojnë njerëzit edhe i afron afër, edhe atë shumë i bëjnë do të thot fjalë dhe muhabet, thjesht a dini për çka? Për shkak t'ia gjejnë një punë ose ndonjë interes të vogël. Nuk i mot fjalët e tij. Padron, ti je zotri, ti je kështu, ti je kështu, aja është munafik, ti e di që është munafik, e di që të mashtron, e di që të rren, e di me bindjet e tua, sa e di që çdo 4 vjet vend premton, çdo elektorat, çdo herë, çdo 4 vite të premton, të rren, të mashtron, edhe në fund njëjtë, edhe prap ti shkujt, shkon edhe i thua zotri, jenë dikush i cili njëhet për krim, edhe njëhet për harame, me gjithat i thua zotri, pse? Për shak se ke interes prej ti.
E thot pejgamberi Allahut, mos i thuni hipokritit zotri. E nëse e bani këtë, ju i thuni, ka mundësi për mja rritë nomin ati. Dhe në mesin i muslimanëm ju marë fjallë ati. Mirë po me këtë vetëm se keni hidru Allahut në soqirë. Dhe e fundit, prej pikave është dhe thot mos falje namazit ati. Allah thot, wala tu salli ala ehadim minhum ma te ebeden, wala te kum ala kabrihi, innum keferu billahi wa rasuli, wa ma tu vehum fasikun. Thot Allah, thot mos ja falë namazin as njeri prej tyre që ndronë jetë, dhe mos që ndronë të varri i tyre, thot sepse ata e kanë mohu Allahun dhe pejgamberin e ti, dhe ata kanë vdek kryeneq. Thot Abdullah, ku ndroj jetë Abdullah i Ubej, koka i pokritve, koka i munafikve, erdi gjalli vete për amesemi, tha ja Rasulullah. Tha, për më jep, tha, petë kun të të marë, edhe t'ja bëjmë qefinë, se s'kanë posë qefinë edhe periud, nuk kanë posë roba sigur se tash, edhe qefinë sigur se tash. Tha ja Rasulullah, pasi që ta përgadisim, ta qefinosim, tha ja Rasulullah, t'ja fërsh në mozin edhe kërkush falje për atë. Për amesemi, Allah, tha, pasi që t'shkush, ta qefinosish, tha më lejmëro. Edhe ashtu edhe ndodhi. Pasi që e qefinosën e lajmëruan. Pejgamberi Allah duke dal Omeri ndali. I tha ja Rasulullah. Tha po ty ata kanë ndalu Allahu tha për mja fal namazin atyre. Edhe ja përmendi ajetin ku Allah thot astaghfir lahum. Aw la tastaghfir lahum. In tastaghfir lahum 70 marratan falyaghfir Allahu lahum. Fa ti qoft ti falja apo mos ja fal te Allahu është njëjtë. Thotë edhe nëse 70 herë ti kërkon falje te Allahu për ata Allah nuk ja fal atyre. E atër e zbriti ajeti ku thot Allah wala tu salli ala ahadin minhum mate ebeden mos ja fal as njerit prej atyre kur namazin thot wala te kum ala kabri dhe mos qëndro te varri ti pejgamberi Allahu xhel atër e braktisi namazin dhe nuk ja fali atyre do thot që namazi munafikit hipokritit nuk i falet sepse ai nuk llogaritet musliman qëllimi hipokritit është hipokrizia e cila nxjerr nga islami jo hipokrizia e veprës e cila nuk e nxjerr nga islami dallimin mes tyre përmend ligjëratën e kaluar ata që doin që ta din le t'i kthejnë ligjëratën së parë le ta dëgjojmë lein Allah kjo ishte shkurtimisht pas ai përket hipokrizisë normalisht për çdo pikë duhet të bëhet ligjëratë veti por çdo si tyre ka nevojë që trajtohet gjithsesi mirë po jona është thjesht ta përmendin si vepra e cila e prish zemrën dash rrezik shumë i madh për zemrën e njeriu dhe kështu që besimtari është mirë që ta lufton të mundot ta ruaj veten e tij nga hipokrizia dhe nëse e shef që e ka prek zemrën e tij të mundot ta largojë atë uneceka që hipokrizia bazohet mbi gënjeshtër duhet patjetër muslimani të largohet gënjeshtër sepse gënjeshtër pas gënjeshtër intrig pas intrigës rrën pas rrënës vetëm se prishet zemra dhe pastaj nuk e ndjen fare hipokrizin kur e prek zemrën e tij elus Allah që ta mbron nga çdo cilësi e keqe që çon hipokrizia dhe elus Allah që zemrat e tona të i ruaj nga hipokrizia dhe elus Allah që të na ruan neve nga çdo gjë që e prish zemrën tonë dhe elus Allah që ta mëshiron nga gjërat që na pasron wa qul qawli wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin